Zëvëndës presidenti i Parlamentit Europian, Rainer Willand, luftën në Ukrajin ka cilësuar si sulm kundër liris dhe demokracis. Këtë deklarat, a i e ka dhënë një intervist ekskluzive me gazetaren Trina Zuka, të cilën të plot mund të ndishtë një me pas këti edicioni që ndror lajmesh në RTV3. Kam parë në takimet të hapura, por edhe në takimet të brendshme, pa folur për përmbajtjen e tyre konfidenciale, se është shumë e turpshme të shohësh se si njerëzit dhe politikanët në vendet baltike janë të shqetsuara dhe të friksuara. është shumë e qartë se lufta kunder Ukrajinës është diçka që shqetson jo vetëm Ukrajinën e jo vetëm vendet baltike, jo vetëm vendet Skandinave, ato në Evropën qëndrore e lindore, por është qëtsim për tërë Evropën. Ky është një sulm kundër lirisë okay. dhe demokracisë.